Nuk është tren pasagjerësh gati për të nisur, është strehet rande fushës dhe dy fëmijëve të saj. Kjo kabinë shërben si dhomë shtëpi e kësaj familje. 53 vjeçaria dhe 2 djemt, 19 vjeç dhe 13 vjeç. E ardhur nga radhët e jetimve, nuk ka gjetur përkraje. Djalin 13 vjeç këtë vit nuk e regjistroi në shkollë. Në kushtet e saj, arsimi është një luksi i tepruar për këtë familje. Djali vogël nuk shkon në shkollë, nuk e kam filluar vitin shkollor për arsye se nuk kam strehë dhe ndihmë ekonomike. Nuk kam financë, domethënë, nuk jam e zoja për mirë përgjigj për shkollë. Kohë më parë mundi të fitoj një bene sociale, pa e gëzuar mirë u dorëzua, duke e mos patur mundësi ta paguante ja morën. Nga jo kohë bashkë me fëmijët rend në strehtë përkohshme. Si nënë e dy fëmijëve, ju kërkoj. Hidhni sytë nga jetimat, sepse janë të pa shpresë edhe të pa mbrojtur. Në këtë vagon të brektisur treni, kaloi stinën e verës dhe mund të qëndroj ende në ditën ngrota. Ndihma ekonomike 3000 lek nuk mjafton as për frymën gjallë, por së shpejti do t'i duhet të gjej strehës të re. Ndihmëri ftohtë në një vagon do të jetë i pamëshirshëm për Drandën dhe familjen e saj të vogël.